Dimri po vjen dhe më shumë se 284.000 familje, apo thënë ndryshe 37% e totalit, nuk mund të mbajnë shtëpinë e tyre të ngrohtë si duhet. Në këtë përfundim, del sekretariati i Komunitetit Energjisë në një raport analizë ku e rendit Shqipërinë si vendin e dytë pas Kosovës me nivelin më të lartë të qytetarve që nuk kanë mundësi të përballojnë të ftohtin. Keni të ardhur ju që ta paguani atë faturën për të përdorur kondicionerin? Sigurisht që s'kemi. Edhe tash që është vap, dje mas ditë. Nuk po e përdorim. Ora nuk e ka për të thënë ato, kështu edhe drejtin, dritën vetëm 180.000 lekë pesëm dy veta nuk e ka për të thënë dot. Ne zmajmë dot laç. Nuk kemi çfarë bëjmë. Po tjera. Çfarë bëjmë? Vetëm ato ka një. Ja, ti kthej, ti japi 80.000 dhe jeto. Ose ti ta kryeminist, ti japi 80.000 dhe jetoj. Përballoj dot kur me 120.000 lekë pension që marr. 100.000 lekë gruaja, 120, 220.000 lekë, çfarë do bëj? Marr ilaçet. 130.000 lekë i bëjnë grus. Ka edhe nga ata që si zgjidhje për të qenë ngrot, kanë pasur drut, por këtë dimër edhe ato do duhet i përdorin me kursim. Ngroje në dimër, që sigurisht do të jetë më e lartë se sa një faturë normale e përballoni dot? Jo, unë për vete i kam marrë mua se çështja është me dru, se me kurrent zotni suni përballoj dot në këtë rrugë që kemi. Nuk di nëse gaboj, po edhe druri, një palet kushton më shumë se sa vjet. Në verë, me këte kohë vjetë e ka marrë 70.000 në dimër, si vjetë e ka marrë 70.000 në qeshorë. Jo, ne vetëm sobën me dronë. Ne këtë përbaloni do të? I rogë marrim, zdishat përbalim më shumë. Me të ardhura që keni, bëhet e pa mundur? Me një rogë, vetë i gjashti. Në dokumentin e publikuar, Sekretariati Komunitetit Energjisë rekomandon hartimin e një programi për zbutjen e varfërisë energjetike, rinovimin e ndërtesave, ndërrimin e pajisjeve elektroshtëpiake, përmirësimin e sistemit të ngrojes për të siguruar eficiencë energjie me kosto të ulët, si dhe dhënien e mbështetjes për burimet e rinovueshme të energjisë.